Nga data 9-10 dhe 11 korrik kanë mundet të regjistrohen nxënësit në vit të parë në shkollën e mesme teknike Preshevë në Preshevë. Ata kanë plotësuar dëshirat e tyre sikur dëshirojnë të regjistrohen në cilën profile, këtu në shkollën profesionale në shkollën e mesme teknike Preshevë. Është numri 199 që kanë mundet të regjistrohen nxënësit këtu në këtë institucion arsimor. Tela Tarifi, drejtori i këtij institucioni arsimor për televizion në ardhje, tha se kanë përfunduar këto 3 ditë rresht regjistrimin e nxënësve në shkollën tonë, në të gjitha profilet ku interesimi i tyre më i madh ishte i nxënësve, ishte profili mjekësisë. Ne kemi kryer rrethin e parë dhe të dytë të regjistrimit të nxënësve në shkollën e mesme teknike Preshevë në Preshevë, siç e kam paralajmëruar edhe atëherë. Në konkursin e shpallës të shkollës sonë, kemi pasur 7 paralele të paraqitura në vitin e parë për regjistrim në gjuhën shqipe dhe një në gjuhën serbe, që në kupton se ne është dashti kemi 210 nxënës të regjistruar në gjuhën shqipe dhe 30 në gjuhën serbe. Sipas rrethit të parë të regjistrimit të nxënësve, kemi pasur të plotësuara 4 profile arsimore në tërësi, kurse 3 profile arsimore na kanë mbetur që ato të përcillen në rrethin e dytë. Kështu që në rrethin e dytë kemi pasur në vendet e lira në drejtimet me 3 vite, siç është në elektroinstalues dhe në profile me 3 vite saldues, kurse në profile me 4 vite kemi pasur vendet e lira në elektroteknik të kompjuterëve. Aty kemi pasur 6 vendet e lira dhe janë plotësuar në rrethin e dytë, kurse në elektroinstalues kemi pasur 5 vendet e lira dhe është plotësuar në rrethin e dytë. Kurse në profilin arsimor të sarduës që i përket drejtimit të makinerisë, kemi pasur vendet e lira gjithsejt 11 vende dhe 3 vende në kanë ardhë, kur tash në kanë betur dhe 8 vendet e lira, të cilët presim se nxënësit të cilët nuk e kanë shfrytzuar të drejtën e regjistrimit të tyre në afatin e qershorit, në afatin plotësues të gushit, ta shfrytzojnë atë afat dhe atë mundësi të regjistrimit të tyre dhe ne i mirëpresim për afatin e gushtit që të plotësohen të gjitha profilet arsimore të parapara për vitin shkollor 2018-19. Numri përgjithshëm i nxënësve të parapara ka qenë 210, të regjistruar janë 199. Do të thotë mbesin edhe 8 vende lira. Pse po them 199 dhe 8 lira bëjnë 207 për arsye se drejtimi i teknik makinerisë për dirigim me kompjuter është shndruar në teknik për dirigim CNC, dhe parashive që ai profil t'i ketë 27 nxënës. Zotin Arifi pa ashtu tha se të gjithë ata nxënës që janë regjistruar në këto profile nuk kanë të drejtë më të bëjnë ndërrimin e drejtimeve të tyre, sepse kjo nuk lejohet, tha se si nuk mundemi të bëjmë një gjë të tillë. Ma të kënaqshëm se vitet e kaluara besoj se janë vendosur edhe nxënësit dhe kanë shfrytzuar të gjithë nxënësit që të plotësojnë dëshirat e tyre. Mos të shkojnë vetëm se me një dëshirë apo dy, edhe të mbeten jashtë listës për regjistrim, por ata kanë shfrytzuar mundësinë e listave të dëshirave, ku kanë pas vend dikon afër 15 dëshira i kanë në listën e dëshirave dhe i kanë plotësuar të gjitha, nëse nuk e ka pas mundësinë drejtësohet me një profil, më ne rresh bart profilin tjetër arsimor. Po praktikat tani shumë lehtë lindin, po zbuten katër dhe vështirën e të heqim ato vese se duhet vetëm se me një profil shkoj apo duhet patjetër të ndroje profilin. Ne kemi urdhënesë të Ministrisë së Arsimit se nuk ka të drejtë asnjë nxënës të ndrojë profilin arsimor dhe asnjë drejtori nuk guxon të ndrojë profilin arsimor një nxënësit përderisa nuk informohet Ministria e Arsimit dhe të drejtën e vetme për ndryrimin e profilit arsimor të një nxënësit e ka Ministri i Arsimit. Sipas tij, shkolla mesme teknike është shkollë profesionale dhe është një e mirë për ata nxënës që mbarojnë shkollën e mesme teknike, këtu kanë një orientim se ku të shkojnë më tutje me këto drejtime profesionale. Po nga vetë thirrja e kësaj shkolle se është shkollë profesionale, kjo bën përgatitjen e nxënësve apo maturantëve të tanë që cilë dalin nga këtu, se ne i përgatitemi profesionale që ata në të ardhmen në jetën e tyre të jenë të gatshëm që në profesionet e tyre që i marrin këtu diplomat janë më të aftë në profesionet që të kryjnë në jetën e përditshme. Afati për regjistrimin e nxënësve për ata të cilët kanë mbetur pa regjistruar është deri më datë 30 ngushtë.